Të nderuar televizionistë, dashur më Krishtin, ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks. Edhe në këtë emision do të vazhdojmë në ciklin e emisionit Përgjigje të pyetjeve të krishterëve. Për mos u mbrokoh, le të bëjmë një pyetje dhe të japim një përgjigje. Cili është qëllimi i jetës sonë toksore? Patjetër që ne dimë që jeta jonë toksore është një jetë e përkohshme, është një kohë sprovash, një kohë paraprgatitje, një kohë provimesh. Dhe ashtu siç na shkruan dhe apostulli Paul në letrën e drejtuar Hebrejve, ne nuk kemi vetëm këtë jetë, thot, por presim me mall të ardhshme. Dhe vazhdon në letrën drejtuar Korintasve na thot, por sa kohë jemi në këtë trup, jemi larg Zotit. Pra, duhet dim se kjo është një jetë provizore, kalimtare, pregatitore. Pra, ne i ngjajmë bujukut në këtë jetë që mbjellim farën për të korur virtutet dhe të mirat e jetës së përjetshme. Dhe atë që neve kemi mbjell në këtë jetë, atë do korim edhe në jetën tjetër. Kështu, ai që mbjell në arën e dëshirave mëkatare, të pasioneve trupore, mishore, shtazore, dhe nuk mendon për jetën e përjetshme ose të mirat e jetës përjetshme për jetën shpirtërore, patjetër që ai në fund të kësaj jete do të korrë shkatrimin. Kurse ai që mbjell në arën e shpirtit të tij, pra ai që mbjell virtute, do të korrë në jetën e përjetshme të mirat e hirit të shpirtit të shenjtë dhe të mirat të përjetshme. Prandaj të dashur më Krishtin duhet të luftojmë me zell, që të bëhemi të përqyshëm tek Perëndia, qoftë kur jemi në trup, qoftë edhe kur do dalim nga ky trup, sepse të gjithë ne duhet të dalim përpara Krishtit, që secili të marrë shpërblimin sipas veprave të mira dhe të këqija që ka bërë në këtë jetë, na thot përsëri apostulli Pavli në letrën drejtuar Korintasve. Një pyetje është si duhet i përballojmë ne të krishterët sëmundjen. E para do të dimë se sëmundja nuk është krijuar nga Perëndia, sëmundja është ose erdhi për shkak të mëkatit së gjyshor të Adamit dhe Evës dhe për shkak të mëkateve tona personale ose për shkak të mëkateve të prindërve ose për shkak të mëkateve të njerëzve. Dhe kjo është arsyeja që edhe fëmijë lindin me gjymtyme ose janë të sëmurë, sepse vinë në një vend të kontaminuar me mëkat që është kjo botë e mëkatit. Prandaj sëmundja është e pashmangshme, derisa jetojmë në botën e mëkatit dhe trashëgojmë mëkatin së gjyshor dhe kemi mëkate personale, patjetër që sëmundja duhet pjesë e kësaj jete. Por Perëndia, si mjeku i mirë, i cili merr dhe helmin e gjarpit dhe përdor atë si një antidot, si një ilaç, kështu e përdor edhe sëmundjen dhe gjithë vuajtjen dhe dhimbjen që ajo shkakton për të mirën e shpirtit ton, edhe për të mirën e shpëtimit të përjetshëm. Siraku i urë thot, biri im thot, mos e në vleso sëmundjen, por t'i lutesh Zotit dhe ai do të shërojë. Braktise pa drejtësin, bëj atë që duhet dhe pastroje zemrën nga çdo mëkat. Pra, Siraku i urtë na thotë se nuk duhet dëshpërohemi kur kemi sëmundje, por duhet ta pranojmë atë si një ekonomi të Perëndisë dhe mbi të gjitha duhet ta pranojmë atë si një pastrim, që i bëjmë vetes tonë, shpirtin ndërgjegjës sonë. Në sëmundje sidomos në ato që janë të rënda, që nuk kanë shërim të shpejt, patjetër neve duhet kërkojmë dhe ndihmën e mjekut. Duhet dim se dhe mjeku është një ekonomi e Perëndisë, është një instrument i Perëndisë, por neve nuk duhet ta ndajmë mjeku nga Perëndia. Pra, do dim se Perëndia është mjeku i mjekve dhe mjeku është instrumenti i Zotit. Prandaj, përsëri Siraku na thot, ti japësh mjeku nderimin që i takon, sepse Zoti e ka caktuar në punën që bën. Zoti i krijoi mjekimet nga dheu dhe njeriu nuk nguroi ti përdor ato. Pra, daj edhe te mjeku do të shkojmë, por te mjeku do shkojmë basi kemi bërë një lutje dhe jemi afruar Perëndis dhe kishës, e cila është spitali për çrruar sëmundjen e shpirtit dhe trupit. Në kishën tonë ortodokse ne kemi lutje të veçanta për shumë sëmundje shpirtërore dhe trupore. Madje kemi edhe misterin e fqelisë, që është një mister ku besimtari kërkon lutjet e priftërimve, të cilët luten për atë që është i smurë, e lyen me vaj dhe për hir të besimit dhe pendimit të tij, mëkati do falet dhe sëmundja e tij do të shërohet. Prandaj ku mbasi bëjmë këto, atë ne mund të shkojmë edhe te mjeku, por gjithmonë do shkojmë me bekimin e Zotit dhe me uratën e Zotit që dhe mjeku të jetë një instrument i Zotit që atë që do ekzaminojë dhe atë që do na japë si terapi të jetë e mirë për shëndetin tonë.
Sëmundjet dhe veçarisht ato që janë të rënda ose që janë të pashërueshme e tronditin zemrën sepse e çon njeriu drejt vdekjes dhe njeriu në një farë mënyrë fillon edhe dëshpërohet dhe humbet orientimin e tij edhe psiqik. Por duhet që neve t'i arsyetojmë gjërat. Nuk jemi të përjetshëm në këtë kohë, ne jemi të përkohshëm dhe nuk jemi vetëm neve që do na vizitojnë sëmundje. Kështu ka prekur sëmundje shumë njerëz dhe sëmundja, e tham, është një mjet, një terapi që lejon Perëndia për të mirën tonë, jo të përkohshme, por për të mirën e përjetshme. Dhe patjetër duke pasur këto mendime, atëherë ne fillojmë edhe kontrollojmë emocionet, ndjenjat dhe dëshpërimin dhe ja vendosim këto logjikës së Krishterë. Dhe po t'i shikojmë gjërat në syrin e Perëndisë dhe po t'i shikojmë gjërat në atë që është përtej kohës dhe hapësirës, pra në të përjetshmen, patjetër neve do të falenderojmë Perëndinë që ai lejon disa gjëra që t'jenë të hidhura për çastin, për momentin, për kohën, por që do na hapi një gëzim të përjetshëm. Prandaj i Krishteri, që është i Krishteri vërtet, ai e falenderon Zotin në sëmundje. Dhe mund themi kur i Krishteri anir në këtë gjendje, që ai falenderon Zotin në sëmundje, është mund themi niveli më i lartë shpirtëror dhe është një lartësi e madhe që ka arritur ky i Krishterë. Dhe është mirënjohja më e madhe që kemi ndaj Perëndisë dhe besim më i madh në dashurinë e Perëndisë, siç thotë apostulli Pavli, çdo gjë bashkëpunon për të mirë për ata që duan Perëndin. Dhe vetë gjitha i Krishteri përfiton nga sëmundja. Ai e shikon sëmundje si pasojë mëkatit, dhe në qoftë se ai e shikon veten mëkatar, patjetër pendohet, rrëfehet, korrigjohet, dhe në qoftë se sëmundja e kërcënon me vdekjen, atëherë ai përgatitet për vdekjen. Neve lutemi që të kemi një vdekje të Krishterë dhe gjithë fundi jetës sonë pra është një vdekje, jo një vdekje e rastësishme, jo një vdekje e lehtë, po një vdekje e Krishterë. Që do të thotë, ne duhet të jemi gati të pajtuar me Zotin, të pajtuar me të afërmin. Pra duhet të jemi të pagëzuar, duhet të jemi të rrëfyer, duhet të jemi të kunguar, duhet të kemi të shlyer borxhet, duhet të kemi falur armikun, duhet të pranojmë falje nga t'i falim të tjerët. Ti japim falje të tjerëve dhe në qoftë se kemi një pasuri që është e tepërt dhe nuk është nevojshme ta trashëgojnë të afërmit tanë, duhet të ja undajmë të tjerëve. Dhe kështu ne bëhemi gati për të larguar nga ky jetë dhe e shikojmë sëmundjen si një mundësi, si një drapër që e vendos ai buku për të korur grurin që është pjekur për ta çuar në ambar. Prandaj të dashur më Krishtin, duhet ta shikojmë sëmundjen jo vetëm në negativitetin e saj, por edhe në të mirën e saj të madhe. Dhe po të shikojmë në jetën e shenjtorëve, shumica e atyre pavarësisht se ata arritën një shenjtëri të lartë, e pastruan veten nga mëkati dhe me lutjet e tyre shëronin njerëz ata vetë sëmureshin. Tregohet një herë se shëm pais Agjoriti, shenjtori i kohëve të fundit, ai u lut vetë Zotit që të kishte një sëmundje, një kancer, sepse shumë njerëz vojnë nga kanceri dhe është një sëmundje e dhimbshme, një sëmundje me lëngim të gjatë dhe si vdekje në shumicën e rasteve. Ai e kërkoi këtë sëmundje që të ndjente njerëzit që i vuanin dhe të lutesh me gjithë zemër për ta. Dhe vërtet Zoti e lejoi që ai të sëmuret nga një kanceri në zonën e trashë dhe thuhet që ai kaloi në shumë dhimbje dhe kur ushtruan në ditë të fundit ra në agoni dhe aty në spital u përmend dhe tha martirizim i vërtet dhe pastaj kështu dha shpirtin. Pra të dashur më Krishtin, edhe shenjtorët kanë vuajtur nga sëmundjet dhe i kanë pranuar sëmundjet si një ekonomi të Perëndisë, si një terapi për të shëruar ato sëmundjet shpirtërore që vijnë për shkak të mëkatit, për të kultivuar durimin, besën, shpresën dhe dashurinë tek Zoti dhe për të ngrën, si shton dhe shenjtor, për ngrën ferën që në këtë jetë, pra largojmë vuajtjet që në këtë jetë, që në jetën tjetër të kemi gëzimet të përjetshme. Prandaj duhet të i përballojmë sëmundjet me besim, me shpresë dhe me durim. Le të themi një tjetër pyetje. Shlidhje duhet kemi me shenjtorët. Shenjtorët janë të Krishterët e zgjedhur, pra ashtu si neve ata besonin në Jezu Krishtin në kishën, por dëshimi tyre me ne ishte sa ata i morën seriozisht ato çfarë mësuan, dëgjuan dhe i jetuan ato në përmbushje
Dhe kështu Zoti I ndalloi, I zgjolli dhe kisha na I dha si një mas, si një etalon, si një frymëzim për ne të krishterët. Prandaj në fillim fare të gjithë krishterët quheshin shenjtor, por më vonë kisha ndalloi ata të krishterët të cilët bën një jetë më të përkushtuar ndaj Zotit. Dhe neve shenjtorët I nderojmë në mënyrë të veçantë në kishë, sepse ata për shkak të Besimi shpresës dashurisë së tyre tek Perëndia arritën dhe u bën të ngjashëm me Zotin, dhe u bën miq të Zotit dhe kanë kurajo tek Zoti. Ata I afrohen Zotit dhe luten jo për veten e tyre, sepse ata e përmbushën qëllimin e jetës së tyre, pra arritën në parajsë, u bashkuan me Zotin, por luten për neve, luten për kishën, luten për njerëzimin. Dhe prandaj edhe ne I nderojmë ata, I nderojmë me ikona që kemi pamjen e tyre që t'i kujtojmë ata, I nderojmë me lutje, me litani, I nderojmë me shërbesa fetare dhe në fund ne përpiqemi të imitojmë virtutet e shenjtorëve. Sidomos çdo njeri prej nesh në kishën ortodokse ka emrin një shenjtori që është shenjtori I tij mbrojtës. Dhe është mirë që duhet ta dimi jetën e këtij shenjtori dhe duhet të imitojmë jetën e këtij shenjtori. Në mënyrë mistike shenjtori lë tek neve gjurmët e tija. Pra, në qoftë se ne kemi emrin një shenjtori dhe shenjtori do kujdeset që ai të lërë tek neve në jetën tonë pra veten e ti. Pra ne të përsërisim diçka nga shenjtori. Dhe po ta shikoni me vëmendje, do të shikoni se shenjtori që keni mbrojtës, në qoftë se ju keni një marrëdhënie të mirë me shenjtori, pra kujtoni shenjtorin, nderoni dhe përpiqeni të ecni në rrugën e ti, pa tjetër që do shikoni se do t'i ngjani ati dhe ai do të jetë në kraun tuaj. Dhe nderimi më I madh për një shenjtor, siç e thotë edhe Shën Vasili I Madh, është imitimi I shenjtorit. Patjetër ne nuk mund të bëjmë atë që a bëri një shenjtor, për shembull, një shenjtor ka jetuar si oshënar ose një ka përfunduar si martir. Por ne do imitojmë virtutet që kishte ky shenjtor dhe siç thash, vetë shenjtori ka lënë gjurmët e tij tek neve dhe ne këto virtute të shenjtorit do t'i ushtrojmë bashkë me shenjtorin për të bërë sa më ngjashëm si shenjtori dhe sa më ngjashëm me Perëndin. Si mund të dikush të marrë vendime të patundura për të ndrequr jetën e tij? Patjetër që kur ne shikojmë se jeta jonë po shkon në drejtim të gabuar, vjen një moment reflektimi. Pra, në këtë moment neve marrim një vendim që të mos vazhdojmë në këtë rrugë gabuar, të kthehemi. Ky moment quhet një lloj rilindje, sepse njeriu kur ecën kundër porosive të Perëndis, ai ecën në luginën e hijes dhe të vdekjes. Ai lëviz biologjikisht, por shpirtërisht është I vdekur. Dhe ky vendim vjen rradh par nga keqardha që neve kemi për gjendje ku kemi rënë. Pra, e shikojmë veten të rrëzuar, veten të konsumuar, veten të dëmtuar. Dhe patjetër, njeriu duhet ta dojë veten e vet. Dhe duke dashur veten, me të vërtetë neve duam shpëtimin e vetes. Dhe kjo sjell pasaj reflektimin që kërkojmë shpëtimtarin, kërkojmë Zotin. Dhe neve nxitemi edhe nga mëshira e Perëndis. Zoti është dashuri dhe nuk ka mëkat që nuk falë Perëndia. Prandaj edhe kjo na nxit që neve të marrim edhe atë vendimin tjetër që të ndryshojmë jetën, sepse Zoti nuk do na braktis. Le të kujtojmë këtu parabolën e djalit plank prishës, atij djali I cili e fyu atin e vet, e bëri të vdekur atë sepse I kërkoi pasurinë kur ai ishte gjallë, ja prishi pasurinë. Por, kur ai u kthye te ati vet I uritur, I jetur, I gjveshur, I rackosur, ati nuk e gjykoi. Përkundrazi, ati u gëzua për kthimin e djalit plank prishës edhe bëri fest. Këtu, Krishti është duke ikonizuar Perëndin dhe atin Perëndi I cili në përmjet Krishtit dhe me anë të shpirtit shenjt, ai nuk na neverit, por na pranon saraj që neve kthehemi. Vetë Zoti tha, kush do vit tek unë nuk do ta nxjerr jashtë atë. Cila është puna e ëngjëllit trojtar? Të gjithë ne të krishterë ortodoksë jemi pagëzuar në kishën ortodokse, në Perëndia na ka vënë një ëngjël trojtar, një ëngjël I cili qëndron gjithmonë me ne në mënyrë të padukshme. Detyra e ëngjëllit trojtar është që atë shpirt që Zoti ja besoi, ai t'ia çojë përsëri Perëndisë në ditën e fundit të jetës të këtij njeriu dhe në gjyqin e madh.
Çfarë detyre ka angji lojtar? Detyra e parë është që ai i ngre lutjet tona tek Perëndia. Patjetër, kur ne lutemi, nuk jemi vetëm ne që lutemi, po bashkë me ne është angji lojtar, është shenjti i mbrojtës, është shenjti i ditës, është shenjti i kishës, dhe kështu lutja jonë merr përforcohet dhe ajo ngjitet tek Perëndia si temjan. Së dyti, ëngjëlli lojtar vendos në shpirtin tonë mendime, dëshira dhe ndjenja të mira. Ai së treti na mëson mistikisht ligjin dhe vullnetin e Perëndisë, duke na mbrojtur nga mëkati dhe duke na nxitur në ruajtjen e porosive ungjillore, të praktikimit të virtuteve dhe kryen e veprave të shenjta. Së katërti na ngushëllon në pikëllime, na shlodh kur kemi dhimbje dhe na mbështet në çdo rast të keq. Tu le të kujtojmë një ngjarje përsëri nga shën pajisë agjëriti, i cili thoshte ishte një ditë e keqe për mua, thotë, kisha një dhimbje koke të padurueshme, thotë, dhe nuk po dija çfarë të bëja. A dhe shikoj thotë që nga brenda meje thotë doli një djalosh me flokë të verdha shumë i bukur, thotë, i cili më përkodheli në kokë, thotë, dhe më njëherë mu largua dhimbja. Ishte angjëlli im lojtar. Pra, të dashur më Krishtin, angjëlli lojtar është mbrojtësin, është bodyguardin që na i ka dhënë Zoti, sepse ne jemi princa, pra jemi bitë të Zotit, dhe kështu që Zoti na dërgon mbrojtës, ashtu si edhe një mbret ose një i par ka mbrojtje për fëmijët e vet. Dhe jemi shumë i njohës Perëndis për këtë për kujdesje që ai ka për neve. Dhe së pesti, angjëlli lojtar na mbron nga çdo të gjitha rreziqet, nga armiqtë të dukshëm dhe të padukshëm, sidomos nga demonët që na përgjojnë për të na dëmtuar si shpirtërisht dhe truperisht. Prandaj neve jemi shumë i njohës angjëllit lojtar i cili qëndron gjithmonë me neve dhe nuk do na paraqitet deri në fund. Dhe kemi një lutje të veçantë që neve të krishterë ortodokse bëjmë para se të flëm gjumë, është lutja e angjëllit rojtës ose rojtar. Dhe angjëlli qëndron gjithmonë me ne kur ne jemi në rrugën e Perëndisë. Por kur ne largohemi rrugës së Perëndisë, angjëlli distancohet nga neve, sepse ashtu si ai tymi i largon bletët, kështu edhe mëkati dëbon angjëllin nga jeta jonë, na thon Shën Vasili i Madh. Tregohet një herë një histori se si një njeri i shenjt pa një kortezh që po varrosin një person. Dhe në fund të këtij kortezhi ishte një njeri i cili ishte shumë i pikëlluar. Ai dallonte nga të tjerët, nuk fliste fare dhe rinte vetëm. Dhe të tjerët nuk e shikonin. Atëherë shenjtori ju afrua dhe i tha, kush je ti, tha, që ke kaq dhimbje për këtë person, tha, që ka vdekur, dyshe nga të gjithë dhe familjarët e tij. A tha, unë jam angjëll dhe lojtar i tij, tha. Dhe qaj dhe pikëlloj sepse ai, tha, nuk bën një jetë siç duhet dhe tani, tha, e ka humbur shpirtin e tij, tha. Dhe unë nuk kam çfarë të bëj gjë tjetër veç se të vajtoj para Zotit, por mbasi të varroset unë do iki përsëri tek Perëndia dhe Perëndia do më caktoj një detyrë tjetër. Prandaj të dashur më Krishti, të jemi mirë njohës angjëllit lojtar dhe mos ta hidhërojmë atë, mos ta largojmë atë nga vetja duke mëkatuar. Dhe një tjetër pyetje është cili duhet të përdollem dhe në çfarë mënyre. E para, ekzistojnë tre gjendje të njerëzve të cilët kanë nevojë për ndihmë. Janë nevojat e zakonshme. Pra, janë ata njerëz ose grup njerëz të cilët jetojnë në varfëri, nuk i kanë të gjitha gjërat për shkak sepse nuk kanë mundësi punë, mësimi ose janë të gjymtuar ose një diçka tjetër. Kemi një tjetër gjendje, nevojat e domosdoshme, janë të gjitha ata që për shkak të një smundje, një pamundësie, një fatkesie, ata nuk kanë as ushqimin e përditshëm dhe rrezikojnë jetën e tyre. Dhe janë nevojat emergjente, pra ata atyre njerëzve që në atë çast janë të uritur, janë, si them, në nevojë dhe janë rrezikojnë jetën e tyre. Njerëzit që ndodhen në situatat e para dhe dyta, pra në nevojat zakonshme dhe domosdoshme, ne duhet t'i ndihmojmë me gjërat tona të tepërta që kemi dhe t'ia undajmë atyre. Nëse kemi 2 fëmijë, t'ia japim atij që s'ka, ose nëse kemi një ushqim të tepërt, ta ndajmë me atë që s'ka. Por për personin i cili është në rrezik për jetën, është i uritur, ne duhet t'i japim dhe atë çfarë kemi. Dhe duhet kemi kujdes sepse ne nuk duhet lëmë njerëzit të vuajnë nga uria, të vdesin nga uria. Shikoni çfarë thotë Shën Ambrozi i Madh. Jepu të anë atyre që vdesin nga uria. Nëse nuk u jep, u bëre vrasës i tyre. Prandaj të dashur më Krishtin,
duhet pa tjetër që ti përdolem njerëzit, vetë Zoti Krishta, çdo gjë që ja keni bërë këtyre të vegjelve, ma keni bërë mua, ose nuk ma keni bërë mua, dhe aq më tepër, ku shikojmë njerëz të cilët rrezikojnë edhe jetën e tyre nga uria dhe mos kujdesi. Fatkesish ka njerëz të tjerë, i kemi edhe në për rrugë, edhe në për tretuare, nuk duhet të jemi indiferent. Thuhet përsëri në shkrimin e shenjtë, në qoftë se duhet ta bësh të mirën sot, bëje sot, mos e lë për nesër. Pra, ne nuk do ta lëmë të mirën për nesër, sepse nuk i dihet nesër, do kemi mundësi të bëjmë të mirë. Dhe ai i varfër që ka ardhur përpara nesh, atë ka dërguar Zoti. Ne dim parabolën e të pasurit dhe Lazarit. I pasuri nuk ishte bërë në një vjedhje, nuk ishte bërë në një grabiti ose nuk ishte bërë në një abuzim me pasurin e ti. Kështë një pasurit të ndeshme. Kush ishte gabimi i pasurit që vajti në ferë? Ishte indiferenca ti ndaj Lazarit, i cili ishte një mjeran, një varfanjak, që rrinte tek porta e të pasurit dhe ishte i pafuqishëm sa nuk largon të asë dhe qente që i lëpinin plagët. Por, i pasur nuk interesohesh fare për ti, pra nuk jepte as të thërrimet që binin nga tryeza e ti. Prandaj të dashur më Krishtin, indiferenca është njësoj me krimin. Dhe duhet kemi kujdes, nuk duhet imi indiferent ndaj vuajtjeve të njerëzve. Atë që kemi është mirë ta ndaj me tjerët dhe kur janë njerëzit në nevojën ekstreme, duhet japim dhe atë që kemi, sepse ja kemi dhënë Zotit dhe Zotit do ta kthej me një shumë fije shumë të madhe. Si injorojmë detyrimet që kemi për të nderuar të afërmit? E para, kur neve me kureshtje mësojmë përsjellje dobësitë të afërmit, jo nga dëshira e mirë për t'i korrigjuar ato, por nga vesi që kemi për t'u marrë me problemet e tjerëve dhe për t'i përfolur. Dy, kur dyshojmë për qëllimet e të afërmit, për ndeshmërinë e tij dhe kur interpretojmë me negativitet fjalët dhe veprat e tij, ndonse ai nuk ka qëllimet që janë ndaj nesh, ose më mirë themi ka qëllime të mira. Tre, kur e gjykojmë veçanërisht, kur ky gjykim bazohet në supozime mendileta ose në manifestime të parancishme, nëse ky ka kryer ndonjë faj apo jo. Dhe katër, ku shpifim me akuza të gënjeshtra ndaj të afërmit, dhe e pesta mund themi, ku zbulojmë pa ndonjë shkak serioz, nga armiqësia ose mos përmbajtja e gjuhës, mëkatet e fsheta dhe dobësitë të afërmit, edhe pse ai mund të jetë penduar me gjithë zemër dhe të jetë i korrigjuar. Prandaj duhet kemi kujdes, sepse Zoti thot me atë madh që do gjykoni, me atë madh unë do t'ju gjykoj juve. Edhe ashtu si ne veprojmë tek e afërmi, kemi vepruar me Zotin. Si thot dhe Shënjan Ungjillori, ti thua që dua Perëndin, por urren vëllain tënd, ti gënjeshtar thot. Kur ti nuk e do vllajin që shikon për ditë, si thua, e dua Perëndin. Prandaj të dashur më Krishtin, një shenjtor ka thënë rruga por në parajsë kalon nga dera i afërmit. Pra, në qoftë se ne duhet shkojmë parajsë, ne duhet sillemi mirë me të afërmin. Dhe aq më tepër nuk duhet që ta keq trajtojmë atë psikologjikisht edhe fizikisht dhe ti bëjmë atij atë që nuk duam t'ia bëjmë as vetes son. Një pyetje është të bëjmë kur jemi të pikulluar. E para njërë nuk duhet të inatosemi, të mos zemrohemi, të mos ankohemi, të kujtojmë se çdo pikëllim është ilaç i hidhur për të mirën e shpirtit, është si ai ilaç i hidhur që na jep dhe mjeku për shërimin e trupit. Le ta dorëzojmë veten pra në duart e Perëndis me besim, me trimëri, me qetësi, me këmbëngulje, dhe mirënjohje, dhe kështu Perëndia do të na kurorëzojë si martir. Dashur më Krishtin, të gjithë ata që do ecin në rrugën e Perëndis do përngjigjet. E thot apostull Pavli këtë. Vetë Zoti Krisht, i cili bëri në mënyrë të përsosur vullnetin e Adit, ecin nga rruga e kryqit dhe përfundoi në kryq. Të gjithë apostujt, të gjithë shenjtorët, të gjithë kanë kaluar nga rruga e kryqit. Nuk ka rrugë tjetër përvajtur në parajsë pa kaluar nga rruga e kryqit. Prandaj, e përsëris, atë që thot apostull Pavli, ai që do eci në Perëndin do përndiqet. Pra do ketë i dhërime, do ketë mërzitje, do ketë vuajtje, do ketë privime, do ketë martirizim. Dhe këto duhet t'i pranojmë. Duhet t'i pranojmë si të nevojshme, se ndryshe nuk mund të shpëtohemi. Zoti nuk gëzohet kur neve shtrëngohemi, hidhërohemi, dëshpërohemi, vuajmë ose martirizohemi. Patjetër që Zoti nuk gëzohet. Nuk mund gëzohet një prind kur e shikon fëmijën e tij të vuajë. Por ndonjëherë prindi e lejon fëmijën të përpiqet edhe në vuajtje që ai të trimërohet, kështu edhe Zoti.
na lejon këto vuajtje që jo vetëm ato na ndihmojnë për të qenë gjithmonë aktiv në shpirtin ton, për të qenë gjithmonë me frymë të përulur, për të qenë gjithmonë në lutje tek Perëndia, por mbi të gjitha për të fituar përvojën dhe për të trimëruar dhe për të kurorzuar përpjekjen ton me një kuror të lavdishme ashtu si veproi edhe me martirët. Cilat janë ose cilat janë rezultatet e lutjes? Me të vërtetë të mrekullueshme janë rezultatet e lutjes. Nuk ka njeri që I lutet Perëndis me gjithë zemër dhe me besim dhe shpresë dhe Perëndia nuk ja ka plotësuar lutjen. Vetëm në ato raste kur lutja bie ndesh me vullnetin ynor dhe nuk është në të mirën tonë. Në të gjitha rastet Perëndia plotëson lutjet, sepse ai thotë të gjitha sa kërkonin lutje me besim do t'i merrni. Kështu pra lutja I arrin të gjitha. Largon shpërthimin e drejtë të zemërimit të Perëndis mbi njerëzit e paligjshëm, mbi familje, mbi popull. Çliron nga mëkatet, pastron zemrën nga pasione, ndriçon mendjen dhe jep njeriu hirën e shpirtit të shenjtë. I shëron të sëmurët, ngjall të vdekurit, e zotron dhe natyrën, duke mbyllur qiejt, duke sjell shiun, siç bëri profeti Ilia, duke xhier nga guri ujë dhe duke hapur ullë në mes të detit, siç bëri profeti Mojsi, duke ndarë më dysh lumin Jordan, siç bëri profeti Elize, duke ndaluar diellin, siç bëri Jesui I Navis, duke kthyer mbrapa diellin, siç bëri profeti Isaia. Pra shikoni në shkrimin e shenjtë se çfarë fuqie të madhe ka lutja. Pra njeriu Kur I lutet Perëndis, edhe për gjëra që janë të përmbinatyrshme, Perëndia I bën kur ato janë për lavdinë e Perëndis edhe për të mirën e njeriut. Prandaj, të dashur më Krishtin, asnjëherë mos dyshoni në të mirën e lutjes. Lutja është një nga dhuratat më të mëdha që na ka dhënë Perëndia dhe neve duhet ta përdorim. Dhe lutja është rrënja e të gjitha të mirave. Vetëm nëse lutemi, ne do të përparojmë në rrugën e virtutit dhe në rrugën e shpëtimit. Ndryshe, nëse nuk do lutemi, edhe ato që kemi ne do t'i humbasim. Cili është virtuti I Krishterë? Virtuti I Krishterë është përpjekja e lirë dhe vazhdueshme e shpirtit për të ruajtur porositë ungjillore, me ndihmën e hirit të shpirtit shenjtë nga dashuria për Perëndin, sipas mësimit dhe shembullit të Isu Krishtit. Shën Johani shkas thotë I Krishterë thot, është ai që me fjalë, me vepra dhe në mendim imiton Krishtin, ai sa është e mundur për njeriu dhe beson në trinë e shenjtë drejt edhe pa qortim. Le të themi edhe diçka tjetër, çfarë është skandali? Skandali është ndonjëherë që mund të trondisë besimin e njerëzve të Perëndisë, të pengojë ecurinë shpirtërore të tyre dhe të bëjë shkak për rënje shpirtërore të tjerëve. Me fjalë të tjera skandali I cili për ne mund të jetë një ngjarje e parëndësishme dhe objektivisht jo e keqe, por mund të ndikojë negativisht tek ata që na shikojnë dhe na dëgjojnë dhe nuk e kanë atë mendim që kemi neve. Prandaj duhet pasur kujdes nga mënyra si flasim, nga mënyra si qëndrojmë, nga mënyra se si reagojmë. Zoti Krisht, apostull Pavli, duke dashur theksoi peshën e rëndë të mëkatit të skandalizmit të kia arfemi, na këshilon prerazi duke na thënë, a I që skandalizon, një nga këta të vegjel, dhe këtu nuk e ka fjallën thjesht për fëmi, po e ka fjallën nga njerëzit e thjesht, që më besojnë mua, është më mirë të varë një gurë mullin e qavë dhe të hidhet në detë. Përsëri Zoti thotë, detyrimisht do të vinë skandale, thotë, po mirë a I që sjetë skandal. Dhe vazhdonë Zoti në ungjin në thotë, do të dërgoj bir njeriut ëngjit e tij dhe do të mbledh nga vendi I mbretërisë së tij ata që sillin skandale dhe bëjnë gjëra të kundërshtim me ligjin e Perëndis dhe do të jellin në furrën e zjarrit. Dhe apostulli Pavli na porosit, shikoni se mos bëni skandal dhe pengesë për vllain tuaj. Jetoni në atë mënyrë që të mos skandalizni në sillen tuaj as judejt, as I lojtarët, as kishën e Perëndis. Të bëni siç bëj unë thotë. Përpiqem të krijoj komunikim me të tërë dhe në të gjitha, duke synuar atë që ka dobi, jo për veten time, po për të shumtët që të shpëtojnë. Përsëri apostulli na thot, duke e plagosur të gjejnë e dobët të vëllezërve, mëkatojmë ndaj vetë Krishtit. Pra, ku ne bëjmë një skandal ndaj atij. Zoti Krisht që të shmang skandalin e urdhëroi Petron që ai të shkonte të përshkonte dhe të merrte një monedhë që ta pagonte si taksë, sepse ati nuk I takonte të pagonte taksën,
por bon skriuar skandal, ai e pagoi taksën. Edhe apostull Pavli, ndonse e dinte se ndalesat e ushqimeve të dhjatës vjetë nuk ishin më detyrim për të krishterët, por mos krijuar skandal te të krishterët jude, ai thot: "Let mos bësh shkak ushqimi, që të shkatrohet vepra e Perëndisë. Të gjitha janë të pastra, por bëj keq te njeriu që i skandalizon të tjerët." Kur ti ha, thot, mirë është mos hash mish, as pish ver, as në një gjë tjetër që të bësh kak për të penguar, ose skandalizuar, ose për dobësuar besimin e vëllait tënd. Prandaj të dashur më Krishtin, ne duhet të kuptojmë se pavarësisht jemi të lirë për të bërë gjëra, ne këto nuk duhet i bëjmë thjesht vetëm në interesin tonë, por kur jemi bashkë me të tjerët, ne duhet përpiqemi që këto veprime që bëjmë, këto pa tjetër ose fjalë duhet të jenë në të mirën e të tjetër dhe duhet të shikojmë edhe gjendje shpirtërore ose formimin që ka personi tjetër dhe kështu pra duhet i përqasemi ati, sepse qëllimi nuk është që ne të bëjmë atë që duam, por atë që është e mirë për tjetërin. Dhe aq më tepër, kur krijojmë skandale me fjalë të pajishme ose me veprime mëkatare ose me mënyrën e të veshurit, e të qëndruarit, këto janë skandale pasaj që sillin njerëzit edhe në tundime dhe në mëkate dhe do na kërkojë Zoti llogari. Prandaj bëni kujdes dhe mos i krijoni skandal të afërmit tuaj, sepse Zoti tha, nëse do skandalisë një nga këta të vegjlit, më mirë është vash një gur mulli në qafë e të mbytesh edhe e ke pak. E fundit për sot është pyetja, cili është themeli i mirëqenies së një populli? Përgjigja është kjo, besimi dhe shpreshtaria. Sigurisht që për mirëqenien e një populli kërkohet zhvillimi ekonomik, administrimi i mirë, ushtri e fuqishme, edukim cilësor dhe drejtësi. Por megjithatë, ne duhet të dimë se çdo gjë e mirë është dhuratë e përsosur që vjen që lartasi nga Ati i dritave. Pra, cila do e mirë që nevojitet, nuk mund ta fitojë thjesht njeriu, si individ, familje dhe popull, por ajo vjen dhuratë nga Perëndia. Prandaj, themeli i mirëqenies së një populli është besimi tek Zoti, është shpresëtaria e tij tek Zoti, dhe mirë ai popull që ka larguar Zotin e tij. Dhe fatkesisht ne shqiptarët e kemi provuar këtë, e provuam eksperimentin e hidhur se si mund të jetohet pa Zotin. Ajo nuk ishte jetë, ishte një vdekje. Dhe akoma nuk e kemi kuptuar se nëse ne duam të ndërtojmë një popull me mirëqenie, me prosperitet, një popull i cili të jetë si popujt e tjerë, ne nuk e kemi kuptuar se ne duhet të lidhemi me Perëndin, me besim tek Perëndia dhe duke zbatuar porosit e Perëndis. Vetëm kështu ne do fitojmë derën që kemi pasur si popull dikur dhe vetëm kështu do kemi një mirëqenie. Ndryshe, jo vetëm ne si popull, po dhe popujt e tjerë, në qoftë se do i largohen besimin e Perëndis dhe porosive të Perëndis, edhe ato që kanë do t'i humbasin. Të dashur më Krishtin, unë mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miropafshim.